Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues, sonte në 45 minuta do të vijojmë të flasim për atë që është një tjetër histori me shumë këndvështrime. Partia Socialiste Majoranca e cilëson si një babale të dytë, ndërkohë që Partia Demokratike e cilëson si një tjetër, le të themi, dhunë të pushtetit ku përfshihen deputet dhe ku një vajzë është dhunuar nga djali i një deputeti të Partisë Socialiste dhe pushteti më pas si qendror dhe ai lokal sipas Partisë Demokratike është munduar ta fshehë këtë histori. Denoncimi vjen nga një tjetër ish zyrtar policie i cili tashmë edhe ai ka marrë azil politik në Zvicër. Është pikërisht ish zyrtar Emiliano Nuho. Ne do të mundohemi të sjellim detajet të reja të patreguara më parë nga kjo histori që po golon gjithnjë më tepër dhe që po zë opinionin publik si atë mediatik ashtu dhe politik dita ditës orë pas ore. Ndërkohë do të mundohemi të sjellim detaje me kolegun Artan Hoxha dhe unë e kam të ftuar në studio. Mirëmbrëma, mirëserdhe Artan. Po, mirëmbrëma mirë. Artan, unë pash një status që kishe e botuar rrethorve të mbrëmjes së dieshme, mos gaboj, ku tregoje një fotografi të pikërisht Emiliano Nuhos dhe Dritan Zagajn, edhe ky një tjetër ish zyrtar polici i bëri famshëm për aferën Tahiri në Mosgaboj. Ne do ta shohim këtë foto që ju deklaroni se i përket një takimi të dy ish zyrtarëve të policisë në Zvicër. Cila është e vërteta e kësaj foto? Nëse regjia e ka gati? Në fakt kemi të bëjmë kjo është fotoja. Kemi të bëjmë me një histori. Po. Një histori e cila po merr vëmendjen e gjithë opinionit publik. Po. Për fat keq kemi të bëjmë me një histori të pompuar politikisht. Po. Mediatikisht, e cila nuk synon në fakt të vendos drejtësi, të ndëshkoj autorët që kanë dhunuar, apo autorin që ka dhunuar 25-vjeçaren Gjisila Maloku, por në fakt synon të krijoj një problem politik, një kaos të rreme politike, një histori e sajuar për përfitime të pastra politike. Okej, okay, mundohemi pra, nëpërmjet fakteve të ta zbukurojmë këtë histori. Kemi të bëjmë me një devijim skandaloz, nuk është hera parë që bëhet, janë disa ngjarje rresht që ka ndodhur kjo. Flas për pjesën ku unë jam përfshirë dhe pse unë kam botuar foto. Po. Sepse dje pas dite kam qenë në një debat. Po. Në një televizion kombëtar në lidhje me këtë çështje dhe pash se kishte qëllimisht shumë mjegull. Së pari çka ka ndodhur? Kemi denoncimin e një ish punonjësi policie, oficerit policisë gjyqësore, i cili në fund ka marrë gradën nën komisar. Që në fund të detyrës ka qenë njëkohësisht në Akademinë e Sigurisë, duke ndjekur Akademinë e Sigurisë, e cila në fakt ka një kontratë dhe një betim kur bëhet. Pa. Pra, në qoftë se ti je ndërprerë Akademinë e Sigurisë pa e përfunduar, sepse quhet një investim që bën shteti shqiptar në ai oficeri konkret, duhet të kthesh mbrapsht të gjithë pagesën që ke marrë, sepse ata që janë në Akademinë e Sigurisë edhe paguhen. Po. Dhe po ashtu kemi të bëjmë me një largim nga detyra, me një braktisje të detyrës së pari. Në personi që tani meqense ne kemi foton gjithë në ekran, kush është Emiliano Nuhu në këtë foto? Personi më të kuqe është Emiliano. Personi i veshur me të kuqe. Pra, është oficer personi i veshur me të bardha është Dritan Zagani. Dritan Zagani. Po. Cila është pse e publikova foton? Po. Ose pse i publikova foton sepse në fakt ishin dy foto. Po. Sepse u krijua ideja mbrëm se kishin bëndi me një rast, me një konspiracion për të krijuar një ngjarje ku ishte përfshirë klasa politike, përfshirë shtetërore, një manipulim gjigant, kur në fakt e vërteta është, edhe nga gazetareske ngjarja nuk qëndronte. Kishim thjesht një deponim, të cilin çdo reporteri thjesht do t'i bënte dy verifikime. Së pari, do pyete i vajza, së dyti do të verifikoheshin personat të cilët dhe të pyeshin personat të cilët janë përfshirë në këtë ngjarje. Në mënyrë që të verifikojë që kemi të bëjmë me një deklarim i cili mbështet në fakt apo jo. Duke krijuar gjithë kjo tymnaj, duke u thënë që oficeri në fjalë është larguar nga territori i Shqipërisë sepse aty rrezikoi jeta, ata kishin kërcënuar për të vrarë, ai kishin njoftuar autoritetet shtetërore, pa ato nuk kishin reaguar. Pa. Në fakt më rezultoi krete kundërta. Dhe çfarë rezultoi? Rezultoi që personi në fjalë është larguar nga territori i Republikës së Shqipërisë. Emiliano Nuhu. Emiliano Nuhu, diku rreth datës 15 shtator. Është larguar në rrugë ilegale.
Ilegale. Pra 15 shtator ka ikur nga Shqipëria. Është larguar në rrugë ilegale. Pse ilegale? Pse, tani, pse është larguar në rrugë ilegale? Po. Është larguar sepse ai ka menduar që nëse do të largohej zyrtarisht, do të lindte gjurmë sistem nga po dilte. Po. Dhe duke dalë ilegalisht plotson dhe puzzle-in që kemi të bëjmë me një histori kërcënimi që rrezikonte në eliminimin fizik të oficerëve të fjalë. Ka dalë në drejtim të Kosovës. Po. Po si ka dalë? Është verifikuar si ka kaluar. Si çdo li Baballe. Kush sot Albert Veliu apo Berti Abes apo Baballe ku diun. Është Kosovë. Edhe ai kaloi ilegalisht në Kosovë. Po. Dhe në Kosovë u kap nga autoritetet kosovare. Ai tentoi një herë të kalonte ilegalisht më përpara, e kapi skuadra operacioneve speciale në Milot herën e parë, e ktheu mbrapsht dhe pas pak ditësh ai kaloi sërish dhe u arrestua dhe vazhdon të jetë në Kosovë. Po. Në rastin konkret, oficeri ka dalë në drejtim të Kosovës, pa. Dhe kjo është verifikuar në aeroportin Adem Jasharit të Kosovës, është bileta, është orari ku ka luar, linja avionit, pa. Ka udhëtuar në drejtim të Veronës, në Itali, dhe pastaj nga Verona, ka shkuar në Zvicër. Nëse histori, do të kishtë në bëndi me histori kërthnimi, gjëja do të ishte fare e thjeshtë, me histori do më thënë reziku jetë. Si është e mundur që brënda një kohë e ka ishte shkurtë për nga data 15, në datën 27, sepse duhet kemi parasysh që foto është bërë dje. Po. Është bërë dje. Dje 26, po. Pra, si është e mundur në kohë kaq shpejt, domethënë, si është e mundur që ka vajtur në Zvicër? Në Zvicër. Është po me një ish oficer tjetër i cili ka dhënë deklarime në Shqipëri, në atë kohë është hetuar, është gjykuar, ka denoncuar, është dënuar sepse zakon në fakt ka një dënim në Shqipëri, ka një hetim dhe një dënim. Po. Është larguar nga Shqipëria, ka dhënë një mbasi ka qenë në arrest burgu, sepse Zagani ka qenë në arrest në burg, mbasi ka dalë nga arresti në burg, është larguar sigurisht për motive të vetë, edhe për rastin e policit, edhe për rastin e Emiliano Nut, për mua personalisht nuk bënda asnjë problem fakti nëse historia nuk do të politizohej. Nëse historia do të kishte ngjitur në parametrat e një historie e cila përbën skandal dhe ajsa është, nuk ka nevojë që të fryhet dhe të politizohej, historia do të shërohet. Por dje në një qytet Zvicrës, ju shikoni, kemi dy ish drejtues policisë, pra dy ish oficerë policie, që janë me njëri tjetrin dhe janë paraqitur në foton tjetër, është paraqitur në zyrën e migracionit dhe është pajisur me dokumentat e qëndrimit të përkohshëm dhe të regjistrimit në qendrën e azilantëve në Zvicër. Pra, duket që puzzle-i është i thjeshtë. Është përdorur një histori, policia ka përfituar vetë, pra që përfitoi statusin e azilanti politik. Kjo s'është hera e parë, ka 10 histori. Do të kujtoj një histori të ngjashme të një doganieri gjë që ka ndodhur gjatë vitit kaluar, pra, po, i cili është denoncuar po ashtu po nga e njëjta linjë, po nga të njëjtët, nga e njëjta media, nga shefi opozitës në emisionin Opinion, në atë kohë, dhe duke ndjerë mbrapa ka marrë azil të spatës një, ka marrë azil në Francë. Nga i dyun këto, sepse para se dilë të atje ka arët e kun, e kam hetuar një gjarjen dhe më ka rezultuar që nuk ishte të vërtet, po manipuloj për të përfituar një statu azilat. Pra, ju po thoni që ka dy palë kjo histori, nga njëra anë ish oficeri përfiton azilin duke përdorur këtë histori, nga anë tjetër forca politike e përdor këtë histori për qëllime të përshtatshme. Kjo është alianca, leta quajmë me thojza, mes ish oficerit dhe Partisë Demokratike? Tani, po, historin e nisëm sepse pyet e bërët e foto dhe nisa pse nëzora të foto. Pra, kjo foto dëshmonë që finalizimi kësa histori, sepse të shkosh ka i shpejt, i organizosh gjitho gjithë, do thot që ka një përgatitje për parë. Pra, pyet e ime është si arritit të imerë dokumentat për azil, ka i shpejt? Ka një, jo, ato, a i është regjistrimi që ka bërë, atje dhe dokumentat. Dhe paisja me atë dokumenti që qëndronë përkosisht deri sa të miratohet kërkesa. Tani, sigurisht që ka një para përgatitje për të bërë gjitha kjo, sepse duket që historia është shumë e ngjashme, është identike me historinë e mbashme. Atëre, ta nisim historinë që ta shpjegojmë qartësisht se çfarë ka ndodhur nga fillimi, çfarë po ndodh dhe pse po bëhet ditë kjo zhurmë. Në datën 19 korrik. Po, të këtij viti. Të këtij viti. Gjisiela Maloku, vajza 25 vjeçare, ka lënë një takim me një shoqen e vet. Është nisur me automjetin e vet nga fshati Zec, sepse aty punon. Gjatë rrugës ka ndeshur të dashurin e vet, apo ishte dashurin e vet, rastësisht. Po. Ai e ka marrë këtë si dy vajzat kanë qenë në makinë në Artan apo kanë qenë kanë qenë në makinë, edhe ato kanë qenë në makinë. Pra, nga ky moment nis historia e cila është përshkruar prej vajzën denoncim. Gjëja që unë dua të ndaj në gjithë historinë është kjo. Kemi dy histori. Po. Kemi një histori të qartë dhune ndaj vajzës,
e cila, të cilën unë e kam denoncuar e denoncoj, dhe vazhdoj të bëj apel që të ndryshkohen persona përgjegjës për gjithë histori, dhe prandaj kam qenë në kontakt edhe me vajzën, gjatë kësaj kohe, dhe kemi një histori tjetër politizimin për ta përdorur këtë për qëllime politike. Pra kemi një histori të vërtetë, e cila duhet hetuar dhe duhet ndryshkohet përgjegjësit, dhe një histori abuzive, e cila është krijuar për qëllime të pastra politike. Dëgjova sot po thuaj që nga politikan tani, politikan të rëndësishëm në vend, ish kryeministra, kryetar partie, që thonë që pse u zbuluar identiteti i vajzës. I vajzës, po. Identitetin e vajzës e ka zbuluar, e ka publikuar ish kryeministri Sali Berisha në Facebookun e tij në datën 30 ose 31. Korrekt. Pra, e kam publikuar këtë temë. Përpjekja që po bëjmë, përpjekja që kam bërë unë, dhe që po bëjmë unë, që minimalisht vëm dignitetin e vajzës në vëm, të nxjerrim dëshminë e vajzës, se cila e ka dhënë në vullnet të lirë, dhe nga ana tjetër për të dëshmuar se cila është e vërteta në këtë histori. Pra, të ndryshkohet ai që ka bërë, që ka ushtruar dhunën ndaj vajzës. Dhe kjo është kategorike, edhe prova që unë kam paraqitur dje dhe që kam e vetë sot, dëshmoj këtë gjë, që ndaj vajzës është ushtruar dhunë. Po, kemi, është një proces verbal i dëshmisë së vajzës në momentin e parë. Do të sqaroj pak më vonë ato me detaje. Po. Pra, kemi një rast tipik të ushtrimit të dhunës. Dhe kjo gjë duhet të ishte zgjidhur. Kjo është shumë e rëndësishme dhe gjëja që duhet të ndajmë dhe ne duhet të jemi mbështetje vajzës. Unë vet kam kontaktuar me vajzën, kam kontaktuar me psikolog. Vajza kur i ka dhënë deklarimet në polici, ka qenë në pranit të psikologut edhe të avokatit. Po, unë kam në cilën datë ka bërë deponim? Datën 30. 30. 30, korrik. Unë kam kontaktuar edhe sot, për t'i ofruar mbështetje dhe ndihmë vajzës. Po. Pra, nga struktura të posaçme që merr me asistencën. Dhe nga ana tjetër, ajo që duhet të ndajë është mënyra se si kjo ngjarje është përdorur për një makinacion të pastër. Mbetëm një herë ngjarje. Nga data 19 deri në 30. Identitetin Denis të vajzës tash e kanë publikuar ata persona që sot po bëjnë rolin e mbrojtësit të vajzës. Pra ju po thonë ka publikuar i pari ka publikuar Sali Berisha dhe në bazë emër mbi emër dhe në statusin e publikuar nga Sali Berisha është vajza vet që ish përgjigjur nga Facebooku i vet dhe i ka kthyer përgjigje. Kemi mall të që të bëj që të zimi dhe me të dashurit tan se ti na nxjerr për purdhënim Facebook. Kjo është statusi që vajza vet e ka shkruar në, domthonë, ky është teksti ose mesazhi që vajza ka shkruar në statusin e Sali Berishës, edhe kjo është publikuar. Po, e qartë. Atëherë, si e nisa ose si rashu në gjurmë të kësaj historie? Në momentin e parë, unë jam njoftuar që ka patur një problematik djali i një deputeti, pra ka dhunuar një vajzë në zonën e Niklës dhe i ka ushtruar presion ndaj vajzës për të tërhequr denoncimin dhe ndërkohë vajza është ankuar në SHKB. Po. Informacioni i tekon në momentin kur SHKB-ja veproi dhe pezulloi nga detyra oficerin e policisë gjyqësore të Fushkrujës, i cili kishte marr kallëzimin e vajzës. Po, cili pra, ishte? Bëj fjalë, vajza ishte pra ngjarja ka ndodhur në datën 19 korrik. Po. Dhunimi në datën 21 korrik, pra 2 ditë më mbrapa, vajza është paraqitur në komisariatin numër 3 të Tiranës dhe ka bërë kallëzim. Po pse pranë oficerit jo atje. Pranë oficerit Elton Koldashi, e gaboj emrin. E ka bërë në Tiranë sepse vajza mendon, meqense është jeton në zonën e Niklës, e cila mbulohet nga posta e Fushkrujës, dhe meqense i personi me të cilin ai kishte patur një marrëdhënie është i biri i deputetit, e ka menduar që aty policia mund të mos e ndihmonte atë. Po. Dhe prandaj ka ardhur në Tiranë. Në fakt, oficeri policisë gjyqësore, komisariati numër 3, Elton Koldashi e ka marrë me njëherë kallëzimin, ka zbatuar korrektisht detyrën. Procedurën. Ka marrë kallëzimin, po. Ka bërë veprimet e para procedurale dhe ja ka çuar kallëzimin me email komisariatit të Krujës për shkak se vajza dhe autori i dhunimit jetojnë në territorin e këtij komisariati së pari dhe së dyti ngjarja ka ndodhur në territorin e këtij komisariati. Po. Dhe materiali është çuar prokurorisë së Krujës. Prokuroria e Krujës ka deleguar oficerin e policisë gjyqësore, Gentian Qitozi, i cili ka qenë i gatshëm në datën 21. Pra, sapo është bërë anoncimi në Tiranë, në kohë rekord materiali ka shkuar në Kruj, Kruja më herë ka deleguar kompetencën në Fushë Krujës që të fillojë veprimet. Oficeri policisë gjyqësore. Po, këtu në momentin që vajza ka bërë denoncimin,
e ka deklaruar që Filani është djali i deputetit, ka qenë autoritetet kanë qenë dieni se kush ishte. Vajza nuk ka fshehur asgjë, ka bër identifikim, domethënë ka treguar ngjarjen në mënyrë reale siç ka ndodhur ngjarja. Dhe ka kërkuar mbështetje. Atëherë, është kërkuar që vajza të paraqitet në postën e fushkrujës, është paraqitur në postën e fushkrujës dhe në bazë të asaj që un kam nxjerr prapë sot para ditën, ta shfaqim aty, të proces verbali të marrjes në pyetje të vajzës, të deklarimeve që jep vajza në lidhje me ngjarjen. Shojmë rregjia proces verbalin. Në datën 21, pra në datën 21 është bërë kallëzimi në Tiranë, në 21 ja marr deklarimet e tjera të asaj shtesë në fushkrujë. Në deklarimin që është bërë në fushkrujë, siç e shikoni, deklarimi është bërë në datën 21 në orën 20, kjo është tjetër gjë e para, vetëm pjesa e parë. Vetëm pjesën e parë, lutem. Vetëm foton e parë. Pra, deklarimi është bërë në datën në fushkruj. Ora 22. Po, siç e shikoni, Gentian Citozi. Citozi. Gentian, oficeri policisë gjyqësore, i cili ka marrë deklarimet e vajzës Gisiela Maloku. Pra, në datën në datën 21 shtatë 2018, ora 22. Po, dhe kjo dëshmon, që në datën 21 nuk ka qenë oficeri i gatshëm, pra OPG, oficeri policisë gjyqësore i gatshëm, Emiliano Nuhu, siç deklaronte ai dje. Po. Por ka qenë Gentian Citozi. Citozi. Ë? Nuk e ka marrë, këtë e thotë dhe vajza, këtë e thonë dhe shkresat që mu nuk mund t'i fshi dot askush. Po. Që nuk e ka marrë Emiliano Nuhu në datë 21, sepse s'ka qenë fare ndëtyra ditë, po ka qenë Gentian Citozi. Po. Vajza ka dhënë deklarime aty. Ka dhënë, mbasi djali, domethënë në rrethana djali ka vajtur i shlutur me të mirë, me të... e ka zbutur. Vajza, masi ka dhënë deklarime, është paraqitur prapë që të tërheqi. Në datën, cilën datë? Po natë ditë. Dhe i ka thënë OPG-s që shikon e kam zgjidhur privatisht me, me personin që e kishte dhunuar. Sa po ka dalë ajo nga rajoni, ndaj saj ka patur sërisht kërcënim nga autori, djali i deputetit, dhe me njëherë vajza i është drejtuar këtë radhë për shkak se ishte mbyllur, ishte pushuar çështja në fushkrujë dhe ajo nuk kishte besim se që do të rihapej prapë. I është drejtuar shërbimit të çështjeve të brendshme dhe ankesave të drejtorisë policisë qarku Durrës sepse Durrësi mbulon zonën e krujës. Ka shkuar në Durrës, menjëherë në datë 22, menjëherë janë marrë deklarimet e saj atje. Pra, shërbimi i çështjeve të brendshme edhe ankesave. Pra një ditë më pas, u zavrua çështja në ka marr kallëzimin e vajzës dhe ka duke ndjekur procedurën ka reaguar më njëherë. Dhe çfarë ka bër? Ka pezulluar më njëherë nga detyra oficerin e policisë Gentian Citozi. Po. Po pse Gentian Citozi dhe jo Emiliano Nuhun, siç pretendon Emiliano? Sepse Gentian Citozi ka qenë në detyrë dhe Gentian Citozi ka marr kallëzimin, ka marrë dhe deklarimet e vajzës. Po. Dhe ky oficer është pezulluar nga detyra. Me motivacion, me për shkak të kallëzimit që i ka bër vajza dhe për shkak të faktit që ai ka pranuar oficeri policisor ka pushuar çështën. Po. Pavarësisht se kishte një le të themi okay nga vet vajza, është në deklaratë. Kjo është. Okay. Atëherë, shërbimi i çështjeve brendshme ka filluar hetimin dhe ka pezulluar Gentian Citozin. Tani ku hyn Emiliano Nuhu? Në këtë moment, prokuroria e Krujës dhe prokurores nuk do të përmend emrin, e cila heton çështjen. Çfarë ka bërë? Prokuroria e Krujës ka deleguar një oficer tjetër gjyqësor. Dhe ka deleguar çështjen Emiliano Nuhu. Pra Emiliano Nuhu shfaqet në skenë në datën 27. 27 korrik. Pra 27 korrik. Ai ka thirrur për të marrë deklarime dhe kjo është në proces verbalin tjetër, këtë e thot ai edhe në ato dy foto tjera që kam nxjerrë status, në letrën që ai ia ka çuar presidentit të Republikës, drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit, prokurorës përgjithshëm Arta Marku, pra për dieni, dhe ai e pranon dhe vetë që është futur në hetimin e çështjes në datën 27 dhe e ka thirrur vajzën për herë të parë në datën 27. Dhe vajza vetë thot në datën 27, nuk e kanë parë fare këtë njerëz, përveç datës 27. Datës 27. Që është kontakti i dytë. Kontakti me ty. Tani çfarë ndodh? Çfarë ka ndodhur gjatë kohës? Pra nga momenti kur vajza ka bërë kallëzimin dhe deri në datën 27 kur është rithirur. Çfarë duhet ndodhte? Së pari vajza një duhet të kishte një urdhër mbrojtje. Po. Në rregull do të çmarrë mbrojtje. Së dyti duhet të veproar shpejt me personin i cili akuzoi për dhunim. Po. Nuk kemi kushte flagrance sepse kanë kaluar 48 orë, është transferuar ngjarja, por gjithsesi policia urgjentisht duhet merrte masa për sigurinë e vajzës. Po. Vajza për fat keq të sajn e ka humbur babain në një ngjarje të rëndë që ka ndodhur vitin 97.
baba i saj është ka humbur jetën në një atentat që ka ndodhur në atë kohë. Është rritur me motrën, ka një motër më të vogël, ka edhe nënën e vet. Po. Vajza gjatë kohë do të ishte më kjo gjë nuk ka ndodhur. Pse pra, nuk ka ndodhur? Edhe policia pse i ka kryer procedurat, i ka marrë ana procedurale në rregull, po. Por kjo gjë nuk ka ndodhur. Po, pse nuk ka ndodhur? Prokuroria ka kërkuar këtë apo nuk ka ndodhur? Kjo është një gjë që duhet ta zgjidhë hetimin që do bëj prokuroria, por nuk ka patur deri në këtë kohë, pra kjo gjë duhet të ishte zgjidhur. Duhet të ishte zgjidhur. Okej. Në datën 27 kur është futur në sken Emiliano Nuhu, oficer policisor. Ka marrë deklarime të vajzës, pra ka marrë deklarime të vajzës. Qytetarisht mbas 2 ose 3 ditësh ka dalë në statusi në Facebookun e ish kryeministit Sali Berisha, atë qytetari digital. Po. Është identifikuar emri vajzës dhe që aty është përmendur që vajzën e kanë prodhuar, pra, e kanë kërcënuar, pra. Në momentin kur vajza bën deponimin e parë te Gentian Qitozi, zoti, le të themi zoti Berisha nuk ka asnjë reagim. As te komisariati 1, as te Gentian Qitozi në Fushkruj dhe as kur ka bërë deklarime në Durrës. Nuk ka patur reagim. Informacioni ka dalë mbas datës 27, kur është informuar pikërisht Emiliano Nuhu. Qytetari digital e ka nxjerrë në këtë kohë dhe ka identifikuar vajzën dhe thotë që në këtë skenar është përfshirë pak a shumë kjo ngjarje që sot, sepse ai ka bërë promo kësaj që do ndodhte mbrapa dhe ka përfshirë deputetë të Partisë Socialiste që sinqerisht nuk më interesojnë. Po dhe nuk do kthehemi tek ajo pjesë, po mbetemi tek kronologjia e ngjarjes. Pse kam shkuar unë atë kohë merrem me ngjarjen? Kam shkuar sepse edhe unë kam patur informacionin që aty janë përfshirë persona me pushtet. Po. Pra deputet të cilët kanë mbajtur, kanë kryer, kanë ushtruar presion ndaj punonjësve të policisë në Fushkruj dhe në Kruj. Po. Nga hulumtimi që kanë bërë në atë kohë, kam shkuar në Nikën, kam shkuar në Fushkruj, kam shkuar në Kruj, kam shkuar edhe në Durrës. Po. Më rezultoi që ngjarja e dhunimit të vajzës ishte e vërtetë. Po. Që vajza ishte dhunuar. Që vajza ishte dëmtuar fizikisht. Gjë të cilën vërtetohet edhe nga akti i ekspertizës mjekoligjore të bërë ndaj vajzës në datën 27, korrik, në prani të psikologës dhe të avokatit. Ta. Pra, ka patur dhe asistencë vajzën atë kohë. Dhe nga ekspertiza mjekologjore ka rezultuar që vajza është dhunuar, një, dhe ka patur shenjë të një djegje me cigare në trup. Po jo për dhunuar. Pa, tani, këto i nxjerri ekspertiza. Po. Pra, ekspertiza ka nxjerrë që vajza është dhunuar dhe i është djegur cigare në trup. Po. Kjo është e shkruar, është e dokumentuar, është në dosje, është në fashikull. Deri këtu ngjarja është 100% e vërtetë. Po. Pra 100% e vërtetë. Deri këtu përgjegjësia për mua është e strukturave shtetërore. Për të vepruar, kanë marrë procedurat, por nuk kanë vepruar, kanë ndjekur procedurën, por nuk kanë vepruar. Po. Atëherë çfarë ndo? Nga hulumtimi që kanë bërë unë atje, më rezultoi që ose më saktë, unë nuk provoja dot dhe nuk më dilte askund, as e filmuar, as e fotografuar, as me dëshmitar, që persona me imunitet politik ishin futur në postën e policisë. Unë kam bërë regjistrime privatisht, pra të bisedave që kam bërë me oficerë të policisë atje, ma dhe me drejtues policisë, ma dhe dhe të prokurorisë, dhe asnjëri për e tyre nuk ma konfirmoj këtë fakt. Dhe për këtë gjë, unë nuk e kam vazhduar historinë më tej, po e kam nënë si histori e të cilën e kam mbyllur vajza me atë reagimi që bëri në Facebookun e Sali Berishës, duke deklaruar, pra që edhe kur zihemi me të dashurit, ti na e kalon, na e kalon për dhunim. Pra deri këtu, kjo ka qenë historia paraprake. Kemi këtë spacion e madhe, po. Kemi këtë spacion e madhe, dhe papritmasisht shpërthen historia. Tani, në deklarimet që jep oficeri i policisë ose ish oficeri Nuhu. Po. Ish oficeri së pari thotë që i ka marrë deklarimet datën 21. Ai nuk ka qenë fare në datën 21. Nuk reziton askund, asnjë shkres. Në asnjë shkres. As në dosjen, në fashikullin që ka prokuroria e Krujës, ai nuk ekziston fare. Nuk ka qenë në detyrë, nuk ka qenë i gatshëm atë ditë. Së pari, deklarimet e vajzës i ka marrë Gentian Qitozi. Në të kundër do ishte pesulluar nga detyra Emiliano Nuhu, jo Gentian Qitozi. Pa. Dhe kjo është e provuar qartësisht dhe me shkresat dhe është fashikullin, është shumë lehtësisht e provueshme. Çfarë ka ndodhur pas datës 27? Çfarë ndodh më sa histori? Tjetër, oficeri i policisë e ka spostuar, i ka marrë vesh më mbrapa ngjarjet dhe ka hartuar një në pamje të parë duket sikur ka bërë një ditar. Një oficer i policisë gjyqësore, i Republikës së Shqipërisë, vepron dhe flet vetëm me akte dhe me shkresa. Po. Pra, çdo gjë që ai bën e lë në procedurën shkresë.
jo më larg se para javë të tregova këto si filloi hetimi ndaj grupit shullazi që ishin në burg sot. Sepse një oficer i vëmendshëm i policisë gjyqësore u nis nga një deklaratë që unë bëra në emisionin Opinion. Menjëherë nisi procedimin penal dosja numër 26 që sot është një bandë e tërë në burg atje. Pra, një oficer i vëmendshëm i policisë gjyqësore. Ja çfarë ka bërë? Në rastin konkret, ky oficer i policisë gjyqësore nuk ka lënë asnjë gisht letër, por gjithkohës aty thot, më erdhën, më thanë kështu, më thanë ashtu. Asnjë nuk ka bërë askallëzim. Edhe një herë, letra që ka shkruar nuk është në asnjë vend tjetër e dokumentuar. Po them pra edhe një herë që nuk ka bërë gjatë asaj kohe, nuk ka as dëshmi, as prova. Sepse ai thot nuk kanë ardhur as prova filmike. Ai pretendon që është kërcënuar. Po. Nga vëllai i deputetit. Nga deputeti vet, nga kujtim kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste, nga kryetari i bashkisë, është bërë një grup i madh aty për shkruan, domthonë kush ka qenë ndonjëherë vetëm në komisariatin e Fushkrujës, se ai nuk është komisariat, por stacion policor. E di shumë mirë që aty kur hyn 4 veta nuk merr dorë frymë korridor. Jo të hyn 20 veta. Aq më tepër, aty thotë që ka hyrë dhe gjithë grupi Niklës, ai grupi që u godit në emisionin kemi qenë bashkë para 2 javësh. Pra, thotë aty ka shkuar një tabor i tërë dhe nuk ka aty asnjë që ekziston asnjë dëshmitar. Për të thënë dhe për të provuar këtë gjë, asnjë pamje filmike, si më saj. Kaloi dhe kjo pjesë. Çfarë ndodh? Në intervistën që ka dhënë dje, sepse ka dy qëndrime, në letrën që ai ka çuar presidentit të Republikës. Po. Ministrit të drejtorit të gjithë policisë, sepse kam këtu letrën. Ministrit Brendshëm, po, është një letër ku çuar kryeministrit të Shqipërisë, Edi Rama, Ilir Metës, Art Veliut dhe Arta Markut. Në çfarë date është kjo letër? Kjo letër është dërguar në datën 14 shtator. 14 shtator. Po. Në këtë letër që ky u ka dërguar këtyre, tani që të jemi të sakt, pra një ditë përpara se ai të ikte ilegalisht nga Shqipëria. Se ai ka ikur në 15 shtator. Një ditë para. Pra një ditë para ai dërgon letër autoriteteve. Në këtë letër që ka dërguar autoriteteve, ai e pranon vetë që së pari në datën 21 është marr kallëzimi i vajzës. Po. E pranon vetë që në datën njësë është marrë nga komisariati nr. 3. Ta. Po ashtu në këtë letër, në faqen nr. 4 të kësaj letre, aji e pranon vetë që aji është, i është deleguar jetimi qështje në datën 27. Ta. Rrethorës 15, në datën 27 korrik, jo në 21, si shto që intervist, sepse nuk përputhet edhe letra që ka bërë, edhe shkresat që i ka hartuar atje, edhe intervista që dha dje. Dhe aji thotë, që në datë 27, rreth orës 15, pra në mesditë, është thirrur shtetësia Gjisiela Maloku në praninë të prokurorës, të ekspertit kriminalistik, një punonjëse të policisë së seksit femër, motrës së Gjisiles, motra që është më e vogël, 2 vjet më e vogël, dhe është bërë kryerja fizike e saj për dhunën e ushtruar nga shtetësia Recep Raja. Janë bërë veprime të tjera hetimore si kryerja dhe sekuestrimi i pamjeve filmike në hotel Boci, për të verifikuar që ka pasur drejt vajza. Ka rezultuar edhe nga ekspertiza mjekëligjore, që vajza ka të drejt dhe thotë të vërtetën, edhe nga sekuestrimi pamjeve në hotel, që vajza ka të drejt dhe thotë të vërtetën. Në të dyja këto raste. Pra, ai vetë pranon që është futur në lojë në datën 27. Po pse po e përmend këtë? Sepse ai ka thënë që ishte kërcënuar jeta dhe është larguar nga Shqipëria, jo për të marrë statusin e azilantit politik, por është larguar nga Shqipëria sepse ishte kërcënuar jeta. Atëherë unë kam siguruar nga hetimi i çështje, material dy besoj në do t'i paraqisë regjia. Do t'i paraqisë regjia. Çfarë është tani? Kemi një komunikim. Para nga ai është kërcënuar jeta, nga pretendon? Ai pretendon që është kërcënuar nga deputeti i Partisë Socialiste që mbulon zonën e Fushkrujës, që është babai i autorit të dyshuar, sepse s'kemi ende një vendim. Pra, nga ky është i kërcënuar nga kryetari i grupit parlamentar Taulan Balla dhe nga kryetari i bashkisë Artur Bushi. Artur Bushi, po. Tani unë nga tre këta persona nuk kam takuar asnjërin prej tyre. Po. Gjatë përveç rastit të Taulan Ballës që kam qenë në emision televiziv para 2 ditësh. Po. Pra, asnjë nga këta të tjerë nuk i kam takuar. Gjatë së kohës që mund t'i pyesa me detaje. Por, nga kërcënimi, pra, ish oficeri Nuhu pretendon që është kërcënuar nga këta tre persona me imunitet politik, nga djali i deputetit, nga vllai i deputetit dhe nga nipi i tij. Ai thotë që dhe në denoncimin që ai ka bërë mbrapa, ka bërë edhe ky kallëzim komisariati nr. 6 të kryeqytetit, që është kërcënuar, ai ka kallëzuar që e këtë e thotë dhe në letrën çuar autoriteteve, që është kanosur me jetë nga këta persona. Ndërkohë, në komunikimet në WhatsApp, po, që ai ka bërë me
personat të cilit ai akuzon për vrasje, nuk rezulton kjo gjë. Nuk rezulton kjo gjë. To element janë, besoj, në dosje janë të sekuestruar edhe nga policia dhe nga prokuroria. Ne kemi dy komunikime që ti i ke sjell dhe do të bëjmë një shpjegim. I pari është, nëse në ekran do doja regjia në mënyrë që publiku ta kuptonte, të kishim vetëm komunikimin e parë në WhatsApp. I pari është, i pari. Ky është i pari. Atëre. Në komunikimin i parë mes Emiliano Nuhu apo gjë, është mes Emiliano Nuhut, oficeri policisë gjyqësore dhe nipit të deputetit, Ramazan Raja. Pra nipi deputetit. Dhe nipi të deputetit. Dhe ky komunikim është bërë në datën 26. Pra në 27 ka filluar veprimet. Ky komunikim është një ditë para. Pra tregon që kanë pasur njohje. Dhe thotë, në të bardha është teksti që i shkruan oficeri i policisë. Në ngjyrë të gjelbërt është teksti që është shkruan nipi deputetit. Në tekst thuhet, domthon polici i thot nipi deputetit. O vlla, ç'a po bën? Hajde pak në Tiranë tek Casa Italia, pra tek qendra tregtare Casa Italia. Po pse ishte në Tiranë punonjës i policisë? Nipi deputetit i përgjigjet. Okej, thot, po nisem që tani, për pak. Ky komunikim është në orën 19:55 minuta datës 26. Po. I kthem përgjigje. Oficeri i thot, e miraton, po. E njofton, i thot, jam në Rinas, nipi deputetit, do më thot që po vi. I jep adresën, identifikon adresën, oficeri dhe i thot, jam të karburanti, pra të Bolvoil, mbrapa Casa Italia, stakojmi. Vazhdojnë mirat i më okej, këtu jam i thot polici, sepse nuk kam bateri, më mu fik celulari. Vazhdojnë mirat i më. Okej, i thot. Ky takim është bërë atë ditë, në datën 26 është bërë mes nipit deputetit dhe oficerit policisë. Që bie edhe kushëri i autorit të dyshuar. Ndërkohë oficeri thotë që është kërcënuar që në datën 21. Në datën 26 është ky komunikim me të. Në datën 26, në orën 20:21 minuta, besoi kur ai ka hapur telefonin se ka karikuar baterinë, edhe kur personi nipi deputetit ka ardhur pranë vend takimit. I thot, kam arritur, tu jam, dhe është bërta, kjo është gjë që është siguruar nga kamera e sigurisë. Kjo është datë 26, mbyllet komunikimi i datës 26, tu jam. Në datë 27, oficeri policisë gjyqësore është futur në loj, pra, dhe ka marë deklarimet e vajzës. Dhe, jo, vetëm një gjë tani, në komunikimin e parë dhe një regjia nëse vendimon, ai që e hap bisedën fillimisht, si që vini re, është pikërisht punojnës i policisë, nuk është aji që kërkon, është punojnës i policisë që i thot, hajde pak i thot në Tiranë edhe i le vendin e takimit. Pra, nuk janë ta që po e kërstënojnë, është kytjeti që le vendin e takimit. Vëndin e takimit, pse po e i le, e dim për qëfar do të takote? Pse po e le vendin e takimit dhe qëfar është biseduar, kjo është një gjë që do të zbarë dhe jetimi. Në regull, ti frejsi të dykta, edhe të zbarë dhjetimi. Por, që ata janë takuar, është e filmuar në kamerat e sigurisë. Takimi parë në datë 26. Datë 26. Atëre, në 27 ka marrë qështë dosjen e timore oficeri, ka marrë deklarimet e vajzës, në datën 30 e ka rithiru prap vajzën. Dhe kjo është në proces verbalin e datës, pra që... 30 punojnës i policisë e thretë sërish vajzën. Në datën 30. Po. Është proces verbal për marrjen e të dhënave nga personi që ka dieni për veprim penal. Kjo është në datën 30 Emiliano Nuhu dhe në mbështetje thotë të neneve 303 fraksion 2 gërmac dhe 297 e 155 deri 160 të kodit procedurës penale. Dhe mban proces verbalin në lidhje thotë me hetimin që ka nisur paraprakisht. Tani, në datën 30. Pra, edhe njërë, kronologikisht, në datën 30, Emiliano Nuhu thret sërish vajzën, dhe ndërkohë në datën 30 janë të afërmit e autorit të dëshuar që interesohen ani me... Në datën 30. Dhe ndodhë këj komunikim. Në datën 30. Po. Nipi i deputetit, nuk e di djali e këto tje, por unë kam të përvuar nipin, se të do flasë vetëm, qatë do të dzirë vetëm, jo ato që di unë, ato që janë të provuara. Dhe është e provuar që ata kanë komunikuar sërish me oficerin policisore. Dhe në datën 30, kjo është e datës 30, në datën 30, ditën e hanë, i thot, pra nipi i deputetit, në orën 14:57 minuta, si je, si kalon, i përgjigjet në orën, nuk ishë përgjigjur në njëherë, por oficeri policisë ishë përgjigjur në 3 orë me mënesë. 3 orë në orën 17:20. Po, afërsisht 3 orë me mënesë. I thotë, mirë, si jeti. E pyet nipi deputetit.
Dhe i thot, a ke qenë ti sot te posta në fushkruj që ke marrë në pyetjet e vajzën apo mora vesh gabim? To. Pra këta i pra interesohet tek çfarë mund kishte ndodhur gjatë procesit të pyetjes. Pra këta dëshmojnë që e kanë marrë vesh. Po e kanë marrë vesh, po. E kanë marrë vesh që vajza është rithirur. Është rithirur. E kanë marrë vesh që vajzën e ka thirrur ky oficer policisor me cilin kishin folur në datë 26. Po. Dhe i thot, se më tha vajza që ishte te filani, domun te ti. Punoi si policist. Atëherë punoi si policist. E konfirmon takimin. Mbas 6 minutash, i për, jo më një herë, por mbas 6 minutë i përgjigjet. Po i thot un isha. Un isha. Atëherë i thot nipi deputetit. Po s'po të kuptoj, ç'kemë ne, ku mund të takoj? I kërkon takim sërish. Më një herë i përgjigjet punoj si policist dhe i thot, "Hajde më tako në Tiranë." Po. Pra, edhe në këtë rast, po. Nëse oficeri është i kërcënuar nga këtë njerëz, nuk do ishte kaq miqësor, jo, po thoni. Nuk ka rëndësi ai isha siç e miqësor, po më një herë duhet të njoftonte prokurorinë. Po. Ëh, do të njoftonte prokurorinë. Do të njoftonte sallën operative më të afërt të policisë shtetit, që të nisej urgjent patrulla e policisë, ëh, të merrte masa për sigurinë e tij dhe për të bërë të mundën ndalimin e këtyre personave që po e kërcënonin, në mënyrë që ata të kapeshin flagrancë. Nëse kishin armë, cili ishte qëllimi i tyre, dhe për çfarë ata kishin vajtur atje dhe kush ishin? Ky takim i dytë në 30 tani, është zhvilluar në Tiranë apo jo? Tani, informacionin që po pra, në datën 30, se e tregon komunikimi. Po. Në një mesazh të mposhtëm. Po. Takimi është bër, besoj regjia duhet ta kaloj edhe pak, ka një po. Ka një tjetër, po. Ka një mesazh tjetër? Po, kjo është. Asgjë nuk kam, po, thotë vazhdon, po. Atëre, vazhdojmë. Kjo është komunikimi i datës 30. Pastaj kemi ne policin, bëjnë familjarë të autorit. Polici i thotë, asgjë nuk kam. Po. I thot nipi i deputetit, ku të vi? Ku të vi? Polici i thot, hajde tek unë Azare, jafër. Këtu komunikimi është, po ta shohim tani, është minutë pas minute. Nuk do të merren se, o, Denise, merr prokurori, unë jam prokurori aty. Po. Tani, nipi deputetit i thot, jam te Vasil Shanto. Po. Po vi. Po vi. Atëherë, oficeri policisor i thot, apo e lëm më vonë, ndron mendje, se tani thot u ktheva nga puna. Nipi deputeti i thot, për 5 minuta të takoj, i thot aty në rrugë, po vi. Okay. Me njëherë ndryshon qëndrim, oficeri përgjegjësore dhe i thot, okej, okay, hajde tek vila. Lë. Ha, hajde, do më shkoj aty ku i lë takim. Po. Ky i thot e gjej, nipi deputetit, po. Dhe a i jep adresën e sakt. Është rruga që futesh tek rrethi i Kastratit, pranë karburant Kastrat. Ky takim, po. Ky takim, është kallëzuar nga oficeri policisë gjyqësore, po. Në komisariatin numër 6, si kërcënim ndaj ti, dhe me njëherë, o policia gjyqësore, ka shkuar në vendin që thot oficeri policisë gjyqësore, në këtë lokal, dhe ka sekuestruar pamjet filmike. Po. Dhe këto pamje filmike janë në dosjen që ka policia dhe prokuria, sot, sepse është hetim që është në dorën e prokurisë. Pra edhe kjo është e filmuar, dhe është provë e regjistruar. Pra ekzistojnë pamjet e takimit të dy. Çfarë është në takim? Po. Si janë ndarë, çfarë kanë biseduar, është punë e tyre. Por komunikimi mes oficerit policisë dhe këtyre personave është ka qenë më se normal, drejt pak nga kjo që ne pra, shohim. Ne shohim që mes tyre ka një komunikim i cili ka një, le të themi tani, ka një interes nga familjarët e autorit për ta atakuar, për të mësuar se ç'po. Ta shpjegoj, ka një komunikim mes tyre që dëshmon korrekt, nuk ka problem. Po. Problemi që më shqetëson mua në këtë komunikim është fakti, si ka mundësi që ky oficer policie gjyqësor ka qenë shqetësuar për fatin e vajzës? Po. Që është kërcënuar i ka vënë pistoletin në kokë në datën 21. Po. Vazhdon të komunikoj me ata në datën 26, 27, 30 po. Së pari, dhe nuk bën denoncim, dhe nuk bën askund raportim, qoftë në shërbim informativ, meqense kishte frikë të tjerë, ose në te krimet e rënda, qoftë kishte frikë nga policia e shtetit, po. Pra nuk e ka bërë këtë gjë. Nuk ka siguruar sigurinë e vajzës, dhe nuk u shkujdesur për atë, dhe me fundit jo vetëm që nuk ka kërkuar arrestimin dhe ndalimin e personave në fjalë, por ka vazhduar të mbaj kontakte me ata. Po. Ndërsa vajza shikronte deklarimin e shtesë dhe i ka kërkuar që të mos nxjerri, vajza mos nxjerri emrin që është ai njeriu që po jeton. Pra kërkuar... kemi një situatë, po. Një situatë. Tani diçka, këto takime e përmendën intervistën e jo, nuk jo, i përmendën jo, fare. Fare, ai bie shkurt, ai thot vum pistoletën në kokë, mbyll historinë dhe vazhdon fabrikimin. Pra nuk përmend që ka zhvilluar komunikime me familjarët. Pra ato janë prova, po them që po i publikoj për të dëshmuar se çfarë ka ndodhur. Dhe në qoftë se ka një përgjegjësi, pse autorët e dhunimit të vajzës nuk janë ndaluar, përgjegjësi nr. 1 është ai. Shikoni çfarë komunikimi ka kur duhet kërkonte arrestimin e tyre. Po. Nuk ka në qoftë se ka qenë kërcënuar, pse nuk ka kallëzuar. Po. Nuk e ka bër as në polici, as në prokurori. Është punonjës i policisë shtetit. Policia e shtetit shqiptar
Denis Minga, sot ka 252 dëshmorë të avdhellë, më shumë se çdo strukturë tjetër e këtij vendi. 252 policë që kanë lënë fëmijët e tyre, familjet e tyre në rrugë dhe kanë derdhë gjatë për sigurinë e qytetarëve të këtij vendi, që janë përballur me krimin, që nuk kanë njëku për të kërkuar azil. Në qoftë se policët e këtij vendi do braktisin detyrën, do sillen në këtë formë, do bëjnë marrëveshje dhe do t'i nështrojnë krimit, dhe në fund do pranojnë të përdoren politikisht për të përfituar një herë aty për familjen e vet, që kjo është në drejtën e tij, ai të zgjidhë ka bër. Atëherë çfarë sigurie kanë qytetarët e tij këtij vendi? Çfarë sigurie kanë policët që përballen çdo ditë me bandat kriminale që ne kemi denoncuar nga Shkodra deri në Vlorë? Po polici që heton në Vlorë, atje ku janë zhdukur 16 qytetarë, çfarë duhet bëj? Ku shikon që një OPG, të cilin shteti e ka çuar se është me rrogë dhe nga shteti ai, përveç rrogës si punonjës policie, po e trajnon, e ka qenë në Akademinë e Sigurisë, braktis detyrën e ikën në formë. Tani, pse është larguar polici nga Shqipëria? Sepse polici ka një problem tjetër. I nënshtrohet vettingut. Dhe polici e ka vllajën e vet sot arrestuar në burg, në burgun e Fierit, të dënuar disa herë për vjedhje, dhe kjo është një nga kriteret që atë rrezon vettingu. Tani, pyetja do mbësh, po ministri, a e ka vllajën? Po. Dhe duhet gjetur dhe ne po bëjmë betejë si të shkojmë lart, jo si të merrem me këta poshtë. Atëherë polici i ka dalë të keqes parë. Vetëm diçka këtu. Vllai vet ta seroj këtë gjë. Ky komunikim tregon që ky punonjës policie ka një njohje të vazhdueshme të vjetër me këta familje. Ka njohje, nuk e di të vjetër, nuk them dot. Po njohja është evidente. Sepse ai në detyrë aty ka shkuar në një vit para kësaj kamarëmërimit dhe gjatë një viti ai më tepër, jo më tepër, po 6 muaj ka qenë në Tiranë në shkollën në Akademinë e Sigurisë, e cila është niveli më i lartë i arsimit policor në vend. Pra, ai ka qëndruar më tepër një muaj ka qenë atje OPG. Pjesa tjetër ai ka qëndruar në Tiranë pranë shkollës. Gjatë asaj kohe shkolla është në prerë, sepse ka qenë në pushime. Një pyetje tjetër kam. Nga data 30 korrik deri në datën 14 ku zoti Nuho bën letrën drejtuar autoriteteve. Ka një, le të themi, janë 2 javë. Dy javë ka ndonjë evidencë se çfarë ka bërë ky punonjës policie? Po s'ka bërë, pra, se ky është problemi. Ora, nëse në raport me hetimin. O Denis, un kam shkuar në fillim të historisë për të gjetur prova për të fajsuar përfshirjen e deputetit zonës, Rahim Raja, e kryetarit bashkisë Artur Bushi dhe e kryetarit të grupit parlamentar Partisë Socialiste Taulan Balla. Kam shkuar për të provuar këtë gjë. Po kush e nxori që këta kanë qenë aty? Nga e mori informacion? Po e nxori statusi i qytetarit digital. E nxori Sali Berisha. Nga ajo more indicien. Mora indicien dhe shkolla ta verifikoi. Nuk gjeta asnjë element. Se prandaj nuk e botova në atë kohë historinë. Dhe sepse mendova që vajza duke u mediatizuar, nuk mbrohin atko, por dëmtohe. Sepse prokuroria po hetonte, prokuroria e Krujës më ka thënë që po ndjek procedurën dhe që nuk do të lëroj askënd. Njerëzit që sot fajsohen, janë nën hetim në këtë çështje. Askush, ky hetim nuk është pushuar, ky hetim është në vimësi. Është ky hetim një, kush e ka dhënuar të vajzë, dhe duhet të shkojë deri në fund dhe dënohet personi përgjegjës. Janë hetim, është në hetim oficeri policisor Gentian Citozi, që e ka pushuar në datë 21, është në hetim nga shërbimi çështje të brendshme, pra pse e ka pushuar, është në hetim Emiliano Nuhu, oficeri tjetëri policisë gjyqësore, sepse ka vajtur vetë dhe ka bërë kallëzim në komisariatin numër 6 në Tiranë se është kërcënuar. Pra për këtë çështje, deri tani janë 3 hetime. Sot u hapën 2 të tjera. Kemi një paditë bërë nga Taula Mballa e Kudiun dhe të tjerë, dhe një paditë tjetër që ka filluar kryesisht për shkak të denoncimit që ka bërë opozita. Pra, kemi arritur në një histori e cila duhet të zgjidhej brenda konturave të agjensive dhe strukturave të shtetit që duhet të funksiononin në korrekord, në mënyrë që të mbrohej qytetarja Gjisjela Maloku. Pra, kemi kaluar në një histori, në një fuck të madhe për të mbuluar dhe për të tërhequr vëmendjen nga gjitha vërteta. Sot un jam i shqetësuar, pra, për mbrojtjen e vajzës, për fatin e vajzës, për dhunën që ushtrua nga saj, dhe për faktin që autorët që ja kanë ushtruar dhunën ndaj saj nuk janë ndëshkuar. Jam i shqetësuar për oficerët e policisë gjyqësore, të cilët nuk kanë zbatuar ligjin, por janë dorëzuar, janë treguar frikacak, burracak, dhe unë jam shumë nga ato oficerë që sot vërtet mund të kenë flakur në rrugë, po e kanë kurajën që janë përballë me krimin dhe nuk guxon, nuk ka kriminal sot u dali përpara atyre oficerëve edhe pse si janë punë. Këtu kemi një material tjetër, është gjykata rrethi gjyqësor Lushnje e përbërë nga gjyqtare Smiralda Çeka, ku përmendet dhe emri Ardit Nuhi është vllai, tani është ajo që sapo thej dënuar për çfarë akuze? Për
për jetuar dhe gjykuar në masën e sigurisë arrest me burg i mbrojtur vet. Nuk e di nëse kemi të plot për ta lexuar sa të shpo. Atëre, sepse cila është historia e tij? Atëre kjo është një tjetër. Unë nuk do të merrem shumë se thash nuk më intereson. Jo, për të nisur fati personal i personave, nga motivet, ju thashë. Por për zbardhë vërtet. Kjo çështje mund ta për vjedhje më konfirmojnë që është dënuar dhe akuzuar dhe dënuar për vjedhje. Atëre, kjo mund ta penalizonte punonjësin e policisë tek vetimu pse po thua? Denis, që të flasim me fakte me kronologji. Po. Jam rikthyer sot në arkivën time, unë marr çdo ditë komunikata ditore të Ministrisë Brendshme, të Policisë Shtetit dhe të Qarqeve, 12 qarqeve nga Shqipëria. Po. Mund mos i verifikoj dot të gjitha, por sepse ka ngjarje që kanë vijim dhe prandaj i selektoj. Ka ngjarje që policia i fsheh dhe prandaj i më dua. Tani, duke kontrolluar arkivën time sot, më rezultoi në komunikatat e policisë shtetit në datën 27 maj viti 2010. Po. Shtetasi Astrid Tos ka thotë ka dhënë kallëzim komisariatit të policisë Berat për vjedhjen e automjetit të tij në lagjin kushtrimi Berat. Për këtë ngjarje janë kryer veprimet hetimore dhe u bën mundë ndalimi i shtetasëve. Paris Rizaj. Po. Imerel Mane, Mariglen Gashi dhe Ardit Nuhu. Po. Ardit Luan Muhu është vllai i oficerit policisë Emiliano Nuhu. Materiale thot i kaluan për procedin në tejshëm prokurorisë. Në datën 27 maj prap, ka dhënë kallëzim një qytetar tjetër, të cilit i ka ndodhur po ashtu një grabitje. Është ndaluar prap një grup personash. Tjetër, në datën pra janë disa vepra 23 kryesisht të vjedhjes, po. 23 tetor i vitit 2010. Po. Në komisariatin e policisë Lushnje u bë arrestimi në flagrancë i shtetasve. Fation Shpëtim Çela 23 vjeç, Amarildo Sina 20 vjeç, po. Dhe arrestimi këtyre shtetas sepse thot, këta persona janë kapur duke grabitur kompjutera, televizor, kjo është komunikat në policisë, po. Dhe banues bashkë me këta shtetasot janë dhe shtetasi Ardian Luan Nuhu, i cili në atko banues thot në urën vajgror, Berat me arsim 8 vjeçar. Pra, ka qenë sërish ndaluar. Në datën 3/11, po. Pra në nëntor, një muaj më vonë, Ardian në komunikatën ditore të policisë, thuhet, ora 23, Ardit Nuhu, i biri Luanit dhe i Hatixhes, thot, lindur në Berat dhe banues, i dënuar më parë për veprën penale të vjedhjes me shtetësi dhe komësi shqiptare dhe vazhdon se është bërë ndalimi i tij. Pra, ka një seri ngjarje në këtë aktualisht, po kam rastin tjetër në Vlorë në 27 korrik të vitit 2012. Pa. Pra në komunikatën ditore të policisë shtetit u bë arrestimi në flagrancë i shtetasit Ardit Luan Nuhu, 20 vjeç, 2 vjet më vonë, çfarë ishte 18 vjet. Pra, kemi një historik të kësaj ngjarje të radhës kapur me armë palie ku diun. Pra, të gjithë elementë në kriteret që ka vendosur Ministria e Brendshme për vetingun dhe policisë shtetit e penalizojnë automatikisht dhe përjashtojnë radhët e policisë Emiliano Nuhun. Aktualisht i vllai i vet është i arrestuar në Fier, i akuzuar për trafik të klandestinëve sirian në drejtim të vendeve bashkimit evropian. Dyshime ka për shumë persona, zot merr me atë punë, është hetim, po deri tani po flas. Çfarë kemi motivet? Ju letra, po thoni që fakte dhe prova. Mund një motiv mund të ishte vettingu dhe mund sa jo një histori edhe për të përfituar azil, edhe për të ikur nga kjo, Denis, nga forcat e policisë. Motivet pse ai ka vendosur të largohet, po. Janë krejt në të drejtën e tij. Në drejtën e tij. E vendos ai zgjedhjet i personale. Po. Un po them çfarë janë fakte dhe çfarë ekziston. Më qenë se më the a është kërcënuar. Po. Të thash ja komunikimin me ta. Dokumentat tregojnë edhe komunikimin. Më the, domthon, ka thënë që është kërcënuar në datë 21. Ja ku e ke shkresën që në datë 21, pra proces verbali nuk ka qenë Emiliano Nuhu. Po. Ka qenë Gentian Çitozi. Po. Tani, bërej pyetje tjetër. Cili nga politikanët është përfshirë? Deri tani nuk më rezulton asnjëri. Po jo, i gjurmoi në anën e tjera. A ke evidenca ose a ke informacion që Emiliano Nuhu të jetë takuar me përfaqësues të Partisë Demokratike për le të themi nëse ka patur një skenar për ta krijuar gjithë që një pjesë e opinionit publik e quan Babale 2. A ka evidenca që ka pasur takime mes tyre dhe Këtë historinë Babale 2, Babale 3, ku dilën çfarë emrash janë vendosur. Po. Ja, këto janë histori politike, mua nuk më interesojnë fare. Po. Fare, nuk do të di fare se kush është. Mua më vjen keq vetëm për një gjë, se ishim duke u marr, kemi 2 muaj që denoncojmë grupet kriminale, të krimin organizuar që terrorizojnë vendin dhe papritmasi merremi me një histori vetëm për agjendë ditore politike të kësaj politike
të diskredituar që kemi ne sot në vend. Dhe në vend që të vëmë të çajm hallin e asaj vajzës, dhe ta ndihmojmë dhe ta shpëtojmë dhe ta arrestojmë dhunuesit e saj, ne sot merremi me një histori politike. E tha ky, e tha ai. Sot merremi e dëgjova politikanët opozitës që deklaruan që i kanë kërcënuar gazetarët, dëshmitarët. Pra, një nga njerëzit në mënyrë permanente. Se këta kuar dje vajzën, në gjendje ishte ajo? Unë nuk e kam takuar thjesht vetëm dje, kam komunikuar me vajzën përpara. Edhe më parë ke pasur komunikim? Dje i kam kërkuar vajzës së pari ku është, së dyti ka nevojë të shkoj unë në fshatin ku ajo banon me makinë, të shkoj unë atje, më ka thënë jo se do vi vetë. Ka ardhur me automjetin e vet. Po. Lehtësisht, unë nuk kam automjet vet, unë lëviz me transport publik, për të shkruar Zotit, nuk kam mbrojtje siç denoncon ai kriminali digital, qytetari digital, ku diun se janë ata digitalët, dhe ai këshilltari digital në Shkodër, nuk kam as eskort, as je lek antiplumë si ai tjetri, maksimumi mund të kem ai trikoleshi që ka bërë nëna ime. Nuk kam asnjë mbrojtje tjetër. Çdo qytetar e di që unë jam me duar në xhepa sot për mua. Vajza ka ardhur dje. Kam komunikuar për më shumë se një orë. Po. Qetësisht me të, ishte krejt normal. Është një vajzë, domethënë me kurajo të jashtëzakonshme. Ishte e friksuar? Është një vajzë, po them, me kurajo të jashtëzakonshme. Po. Atë vajzë nuk ka burrë ndonjë kërcënon një herë midhe. Prandaj ajo ka bërë, nuk është tërhequr. Ka bërë kallëzim Tiranë, kallëzim Fushëkruj, kallëzim në Durrës, kallëzim Kruj. Pavarësisht se përballë kishte po them një pjesë politike. Ajo vajzë, ajo është dhunuar vetëm se është pse ka atë karakter që ka. Po. Se nuk e trushnojnë dot. Po. Ajo vajzë ka ardhur dhe në komunikimin që kanë patur me të, ka qenë e shqetësuar për çfarë? Për pse po i përdori i emri i saj? Po. Një. Pse nuk përdori, i thash, ka patur probleme mrapa, duhet kërkojmë për çfarë mund të ndihmojmë, cila është mbrojtja, dua të sqaroj këtë rrafa. Pra, po përdoret politikisht histori ime. Ky person që ka dalur dhe flet sot, më ka takuar mua vetëm, domethënë e ishte në deklarat, vetëm 10% nga ato, pra sepse kjo e ka takuar dhe ka dhënë deklarim. Pjesa tjetër thot, është një makinacion. Pra, kjo është problemi i vajzës, kjo është gjëja që ne duhet na prekupoj dhe duhet na shqetësoj. Pastaj për politikanët, për ministrat, për deputetët, në për sa kohë që fabrikohen historitë, nuk ndihmon në demaskimin e tyre. Nuk ndihmon në kapjen e tyre me presh në dorë. Për të kundrazi, u bën nder atyre, sepse hedh balë dhe në ato provat reale që ne nxjerrim. Edhe kur ne i kapim me presh në dorë, ata dalin e mbulojnë. Tani, më thuj pse kam qenë në Nikel. Po, mor, kam qenë para një muaj. Kam çuar, ta kam deklaruar edhe ty, grupin e xhirimit të televizionit publik gjerman për kultivim të bimëve narkotike dhe i kanë futur në parcel me kanabis. Në parcel me kanabis. Që sot jam nën trysni dhe nën kërsnim nga gjithë këta, do të thonë që janë të prekur nga gjithë kjo histori. Familja ime që mbrëm mbas dite dhe deri sot është mbytur me mesazhe, telefonata, WhatsApp, familjarët e mi ku janë shkuar mbrëm shpinë kanë kuar me urgjent të shkoj të bëj kallëzim. Po. Jam thënë unë nuk bëj kallëzim. Nuk bëj sepse i kërkova ndihmë sigurisht, sepse kisha shqetësuar familjen time, sepse ai ishin vënë nën presion dhe nën kërcënim prej detyrës që bëju. Dhe ka thënë, unë nuk bëj kallëzim, sepse kam bërë kallëzim në këtë polici dhe në këtë prokurori, edhe në kohën e Nanës, edhe në kohën e Berishës, edhe në kohën e Tiranës. Në asnjë rast nuk më është përgjigjur shteti, unë jam i pari. Po të hapen dosje sot atje, Artanoshja ka denoncuar me 10 banda kriminale. Që janë me emër dhe me emër. Unë nuk denoncoj anonim si qytetari digital. Anonim kujdesen e na vrasin. Po kush do të vrasi ty, kryeministri i vendit, që fshihesh me anonim? Kush më mbron mua thësh? Kam vetëm një trikoleshi. S'kam asnjë lekë as një plumb, jetoj në një shtëpi 56 metra katror, kam vetëm bashkëshortë në punë me një rrogë minimale dhe kam fëmijët në shkollë. Pse nuk diun ti kit kërkoj azil si këta trimat që do përmbysin Edi Ramën duke u fshehur nga Facebooku i Zvicrës, Edi Rama përmbyset këtu, duke e denoncuar për ditë, për krimet që ndodhin në këtë vend, për kanabis që kultivohet në këtë vend, për trafikantët, duke mbrojtur çdo polic që është në detyrë dhe çdo polic që kanë hequr nga detyra padrejtisht. Prandaj thash që atje tek ai muri i Ministrisë Brendshme, ku mblidhet protesta për teatrin, janë 152 hyje, janë dëshmorë. Janë 252 yje atje, janë dëshmorë ta dheut,
që kanë dhënë gjakun në luftë me krimin. Krimi nuk luftohet duke më kërcënuar mua dhe familjen time në Facebook, as duke kërcënuar kolegun tim që ka qenë me mua në panel të dojë prap, as duke kërcënuar çdo koleg tjetër. Do të jemi bashkë, solidar këtu, jo duke ikur nga Shqipëria, këtu. Nuk rrezojmë dot këtë qeveri dhe këtë qeveri duke ikur nga Shqipëria. Do të jemi këtu dhe të përballemi me ta. Duhet të mbrojmë qytetarin e thjesht, thash dhe i herë, qytetar dhe të ndëshkojmë atë që ka mbrojtje dhe imunitet politik. Por jo të bëjmë çorba të tilla dhe të përfundojmë si historitë me Babale, që Babalen e mbanim fshehur këtu, jo, edhe na e kap një rrugës. Mbetemi pak te Babale se me sa duket ka ardhur analiza apo jo e po. Zërit, është apo jo Agron Xhafaj. Nga informacionet që ke Artan, është e konfirmuar dhe pse nuk e bën kush publike të vërtetë analizës që publiku të njihet me atë çfarë ka ndodhur, se kjo jemi mësuar në Shqipëri që gjërat hidhen si bomba të mëdha, më pas kaloj si gjërat më të paraqitshme të kësaj. Ajo ishte një ngjarje që turbulloi Shqipëri për gati 2-3 javë dhe tani kur ka ardhur analiza, pse nuk thuhet çfarë ka ndodhur? Para të kaloj se kjo do të them edhe një gjë. Çdo person, çdo mesazh që unë sapo thash, çdo kërcënim, shantazh. Po. Unë kam porositës se nuk kam mundësi t'i ndjek të gjithë. Se çfarë merrem parë? Merrem me bandën në Shkodër, me bandën në Vlorë, me bandën në Elbasan, me bandën në Durrës, apo me banditët politikë në Tiranë. Ti fotografoj, ti regjistroj, dhe i kam gjithë aty. Domthon, çfarë do lloj gjëje që është bërë tani, kjo nuk më krijon fare shqetësim. Po. Mua më shqetëson fakti që pse duhet të mulohet e vërteta se çfarë ndodh në këtë vend dhe pse duhet bëhet kaq trash. Po. Pse duhet krijohet kjo situatë? Dhe ky nivel i tillë i pisët, le të themi. I pisët i të bërit politik. Po. Që historia në dark, në vend që të merremi me problemin, merremi me gazetarët. Kemi përfunduar në dark, merremi ne. O zotëri, nuk kemi ne problemi. Ne po denoncojmë, jemi aty poshtë, aty duhet zgjidhur. Në rregull? Dhe ata lart, ata janë përgjegjësit. Tani, rasti i Albert Veliut, po. Apo Berti Tabes, se kështu e ka pseudonimin, apo Babales, si që ka nofkën tjetër, Babalja ndodhet në Kosovë, në Paraburgim, ka aplikuar për të përfituar statusin e azilantit, është arrestuar për shkak sepse ka hyrë në teritorin e Republikës Kosovës në mënyrë të paligjshme, ka hyrë ilegalisht. Pse nuk e sjell Kosova, këtë duhet ta gjej prokuroria jonë. Me qartë. Në rregull? Së pari, së dyti. Bashortja e Albert Veliut. Po. Dhe djali i madh i tij, në të njëjtën ditë që ai ka tentuar të dalë në Kosovë, janë larguar në drejtim të Malit të Zi. Kan kaluar nëpërmjet doganës të Hamit Hotit. I ka ndaluar policia shqiptare diku me disë Shkodrës dhe Koplikut. Po. Gjatë kontrollit që u zhbërë, u zgjetur një sasi parash për 1500 eurosh me vete. Por nuk mundi ndaloje se ishin qytetarë të lirë dhe kanë thënë po udhëtojmë drejtim Malit të Zi. Po. Kan shkuar në Podgoricë, kan marr avionin dhe kan shkuar në Bruksel dhe janë në Bruksel, kanë aplikuar për statusin e azilantit politik. Meqenëse. E kupton? Politika po çon në vend që të luftojë, të mbaj njerëzit tu, të kontribuojnë për vendin, të luftojmë korrupsionin, po i çon për azilant, po i ndihmon të ikin, po i përdor për qëllime të ndyra politike. Po këtu kemi një gjë për shumë, është e vërtetë ajo që that. Po pse si është mundur që organi akuzës nuk e zgjidhë të çështjen, ose ishte një çështje që alarmoi gjithë shtetin, mund të rrezikonte që në momentin që më ishte mundur që rri i qetë në Kosovë filani dhe nuk vjen të tregojë çfarë ka ndodhur. Në burgësh ai. Po dakor, po pse nuk e zgjidhën, pse nuk jetohet? Tani, çfarë ka ndodhur në atë histori? Që në momentin e parë, historia u politizua. Po. Dhe çdo histori në këtë vend që politizohet, kurr nuk zbardhet. Nëse e kujton, të hënën e 24 janarit të vitit 2011, kemi qenë në studio bashkë, në emision. Ta. Dhe më ke pyetur a do zbardhet 21 janari, me qenë se kishte prova, dhe të kam thënë, në çdo histori që futhunët politika shqiptare, nuk zbardhet çështja. Nuk zbardh, nuk arrin dot drejtësia ta zbardh. Nuk u zbardh 21 janari. Nuk u zbardh Kosta Trebicka. Nuk u zbardhur Artan Santo. Nuk u zbardhur vrasja e deputetit majorancës Fatmir Xhindin pragun e derës shtëpisë. Nuk janë zbardhur. Nuk janë zbardhur të vrarët në Gërdec. Nuk janë zbardhur dhe nuk ka përgjegjësi për 4000 të vrarët e 97-s. Askush mbajti përgjegjësi. Prandaj kemi arritur në këtë pikë. Tani më the pse nuk është zbardhur kjo histori. Nuk është zbardhur sepse u veprua politikisht dhe gabimisht, si nga majoranca, si nga kryeministri. Po pak teknikisht Artan, e di që është zëri i Agron Xhafës apo jo? Prokurori ka marr kampionin e Agron Xhafës para se ai dorëzoi në Itali.
në burgun Civitavecchia të Romës, aty ndodhi. Agron apo Geron Xhafa, se Geroni kishte, Agron është emri I mbarshëm. Pra, Geron Xhafa është duke vuajtur burgun në Itali. Nga kampionët që ka marrë prokuroria në bazë procedurave të kodit penal shqiptar. Kampionët janë dërguar në Britani. Po. Është bërë analizimi I kampionëve. Po. Është bërë eksperimenti. Ka dalë konkluzioni. Po. Është vënë që është në ballafaqim zëri që ishte marr Geron Xhafës në Shqipëri, Po. Dhe zëri I bisedës me babalen ku pretendohet që është Geron Xhafa. Po. Dhe në përgjigjen që kanë sjellë autoritetet britanike, e cila është në dispozicion të prokurorisë shqiptare, po. Na aty thuhet qartësisht që autoritetet britanike apo laboratori që ka kryer ekspertizën thotë që nuk konfirmon që zëri I cili është në audiopërgjigje të jetë zëri I Geron Xhafës. Po. Kjo është përgjigje. Po. Pse nuk e jep prokuroria? Tani kur ka ardhur kjo përgjigje? Këto ditë. Dit. Është duke përkthyer e gjithë skesë material goxha voluminoz. Po. Tani prokuroria sigurisht do kohën e vet që të veprojë. Pra, të hetoj çështjen dhe ta çojë për gjykim. Po. Por prokuroria ka detyrimin ligjor, edhe në bazë ndryshimeve që bën për reformën drejtësi, po. Që ta informojë publikun për çështjet sensitive. Që ishte, se, e cila ishte shumë sensitive. Sepse nuk mund ta lënë mjegu se kaluam nga Historia e doganierit, që na avulloi, se pam që ishte e mori azilin, te babalja avulloi mori azilin, doli ky burri tjetër që për fat mirë, domethënë dje ose të keq të tipot mirë. Ti me një qytetar I cili ishte atje për shkak të zhurmës, bam fotot, ja ku e ke tha, çfarë thoni kotha, që ky ka ikur dhe fshehur tha, ja ku e kanë fotografuar. Po. Atyre. Foto që ne kemi nxjerr. Çfarë duhet të bëjnë 11500 policët e tjerë që janë në detyrë të braktisin detyrën dhe të ikin, ta lënë ta lënë të vend në shkret, çfarë duhet bëjnë? Ti që ata kërkojnë azil, sa jone histori si punë këti? Sa jone histori? Sa jone histori? Mua më vime qindra njerëz që kërkojnë një histori që ti ikin kërkojnë azil. Por mos thonë që kemi edhe kolegët tanë që kanë ikur marrë azil. E gjithë kjo histori, kështu do ta zgjidhim ne këtu. Kështu zgjidhet historia, duke ikur dhe duke kërkuar azil, duke fabrikuar historira. Sot në prokurori janë bër, thash kanë filluar dy hetime treja. Njëra për shkak të denoncimit që ka bër Taulan Balla dhe të tjerë, nuk e di kush ka bërë tjetër, dhe tjetra për shkak të hetimit kryesisht që e ka nisë prokurori. Kjo histori duhet urgjentisht të zbardhet. Kushdo qoftë brenda, duke përfshirë dhe mua. Duhet të zbardhet urgjentisht në mënyrë që qytetarët shqiptar të shpëtojnë nga bombardimi me prralla të tilla. Që askush, asnjë politikan, që nga kryeministri, presidenti, edhe deri tek ai I fundit atje, kryetari I grup seksionit të Bathores apo të njësisë 5, mos guxojnë më të fabrikojnë gjëra të tilla. Që më asnjë polic sharlatan, që s'ka bërë detyrën, siç nuk e ka bërë ky, që e ka lënë qytetarën e pambrojtur, të mos guxojë të largohet nga ky vend, të fabrikojë histori për të marrë azil atje, për të marrë azil dhe për të dëmtuar imazhin e gjithëve neve që të tjerëve që luftojmë këtu dhe nuk ikim për azil. Jemi në rrugë, sikim për çfarë do bëjmë? Hajde ikim për azil. Prandaj urgjentisht prokuroria duhet të hetojë dhe të zbardhë. Nëse provohet që Taulan Balla ka qenë atje, Rahman Raja, ku diun Edi Rama, kushdo qoftë, urgjentisht nuk ka çfarë pret Arta Marku, Donika Prela, kushdo qoftë, të vënë ta zbardhin atë ngjarje, ta hetojnë, ti ndëshkojnë, dhe t'ia bëjnë me dije publikut se çfarë po bëjnë. Okay, tani nëse nuk janë këta, atëherë kush e ka fabrikuar ngjarjen, duhet mbaj përgjegjësi që ne mos vihemi më para mjegullave të tilla. Ndërsa mbledhin ku format e krimit nëpër qytetet e Shqipërisë, të merremi me azilant politik. Kthehemi tek Baballja, historia e Baballes, duke qenë se tashmë bie e gjithë tymnaja se zëri ishte I Agron Xhafës. Kë çfarë përgjegjësie kanë aktorët në këtë mes dhe a kanë në lëvizje nga prokuroria në raport me Baballen, në raport me ata që e mbështetën Baballen apo asgjë s'do bëhet? Si e gjykon? Normalisht prokuroria ka çështën e hetim. Po. Pra është duke hetuar. Se çfarë veprime konkrete ka bërë, të detajuara unë nuk e di. Okay. Pra nuk e kam të informacion se çfarë po bën realisht. Por di që është duke hetuar. Në rast se prokuroria nuk e çon në fund të ngjarje, por e pushon siç ka pushuar ngjarje të tjera, atëherë ja zë ku qoftë, ë? Dhe duhet t'japin dorëheqjen etikun pa dalë atje tek ai komisioni vetingu. Tani dhe I pyet fundit se më bëri përshtypje të pashë që ishte shumë I revoltuar nga ke marrë kërcënime gjatë tyre 24 orëve të fundit. Për shumë, domethënë, është shumë e thjeshtë. Dora dallohet, është e njëjta mendje, po. E njëjti tru,
Tani, çfarë mund kujt mund të janë kohë mund për kërcënime kur ish kryeministri i vendit dhe ish presidenti dy herë, vetëm gjatë nga 1 gushti deri në 15 shtator, më ka kushtuar mua, domethënë atje, minimalisht 6 statuse, duke më akuzuar për banda kriminale, lidhje, brasje, çfarë të mund. Prralla me mbret. Pra një kur njëri kaq i rëndësishëm, që ka është njeriu i kryesor në politikën shqiptare 30 viteve të fundit, të e bën këtë gjë haptazi publikisht. Kur unë dalë 2015 dhe denoncoj që në Shqipëri nuk është e vërtet si shtot kryeministri Edi Rama, që është asgjësuar 99.8% e kanabisit, dola në mes parcelës me kanabis, dhe denoncova që kanabisi ishte mbjell në devol në bashkëpunim me policinë lokale. Në regull, e kam denoncuar unë. 4 muaj mbas denoncimit tim, njëri nga informatorët e mi, sepse nuk isha një, kisha 3, të cilin unë takova vetëm 10 minuta, u gjeti i vrarë. U gjeti mas 4 muaj, shumë mas në ditë. Dhe kjo është historia që fabrikon. Dhe në atë kohë, dhe unë sot gjej rastin prapë ta mbështes Partinë Demokratike dhe kryetaren e saj Lulzim Basha, sepse më kanë mbrojtur publikisht, kanë bërë deklaratë zyrtare për eliminimin e qytetarëve që po denonconin krimin. Është e vërtetë që personi në fjalë ka patur precedent në shpunën e tij. Po një njeri që është i dënuar dhe ka marrë dënimin, çfarë i bëjmë tani? Do ta lëmë ta varin në ditar, e ka mbaroi dënimin, ai është heqë në Shqipëri dënim me vdekje. Tani, unë kam bërë, e kam publikuar ngjarjen prapë vrasjen e personit në fjalë. E kam denoncuar në mënyrë që të gjenden autorët. Nuk ka autor për ngjarje. Edhe kur denoncova kanabisin në devoll, nuk u godit shefi i policisë i cili ishte i përfshirë, apo oficerët e policisë që ishin të përfshirë me trafikantët e drogës. Thjesht trafikantët u tramën dhe dogjën parcelën për të shehur gjurmët. Pra, kur ke denoncime të tilla, kur arrin ta bëj një mendje diabolike dhe të denoncoj, po unë që jam denoncusi, do të thonë, të denoncoj që ti thotë vrave atë. Po. Edhe kush e thotë? Do mos e ta thotë një hajde dhe po. Kush ta thot? Ky që ka xhenazën te dera, e kupton? Që i la atit te bulevardit dëshmor të Komit, tani çat të mund si nga kush, si duhet të ruajmë ne nga ata të tjerët, nga ushtarët apo militantët, partiak, majtas apo djathtët. Denoncuam radhën e parë vrasjet në Lushnje, në Shkodër, në Vlorë. Çdo gjë në Vlorë, po. Ma kërsoi një rapal. Doli një bandit atje, një bandit, sepse shteti si kap. Dhe del ka kuraj ai, dhe thot, më thonë, qa janë këta thot që mërë me ne? Nërkoj e ka murin e shpjes 6 metrot lartë. Po pëse e ke për 6 metrot lartë? Po pëse e me mjetët binduara? Po pëse e me familjar më burë? Pëse e i ke më burë, familjar? Po qa janë? A i ke për vendosje gjobësh? Po a i ke për vrasje? Atere, në vend që të meremi, në aty që është vërtet problemi këti vëndi, meremi me kapital, meremi me fluska politike, për përfitim politik dhe për të ndërruar pushtetin. Mua nuk më intereson nëse e nëshë në pushtet sot Edi Rama, Sali Berisha, apo kushdo qoftë, apo Lulzim Basha. Unë dua që çdo mëngjes të arrëzoj qeverin e këti vëndi. Kjo është dëshirë ime. Deri sa të vi një qeveri e mirë, një qeveri që vërtet mendon që ky vend të eci në krah vendeve të tjera bashkimit evropian. Kam vështirë të presim shumë tani deri në atë. Un jam për çdo ditë dua që nesër mundësisht më bëj që sot ta rrëzoj këtë qeveri. Por ta duhet të gjejmë provat që ta prandaj nuk çojnë qytetarët më bu. Të kesh gjithë sot denoncime dhe qytetarët nuk besojnë, po pse s'besojnë? Sepse shikon përzihet kashta me grurin. Përzihet kashta me grurin. Njëherë qytetari është më i mençur. Po sigurisht, po kemi qenë javën e kaluar kishim në emision një polic, një oficer policie për mua ekselent, pavarësisht akuzave politike, i cili quhet Erzem Breçani, do ta përmend, e kam përmendur dikur, sot do ta përmend derisa të kem frymë. Policia e shtetit e ka parashtuar pa drejtësisht një oficer që ka sakrifikuar jetën e vet, familjen e vet. E ka lënë në rrugë. Ka arrestuar banditët më të mëdhenj që ka Shqipëria, sot në burg dhe që vi vërdap. Ja i Erzem, është në rrugë. E ka mbrojt, e mbrojt dhe ta mbrojt. Nuk më duhet fare me kë parti është Erzeni, kë mbrojt Erzeni. Polici Erzen Breçani, oficeri policisë Erzen Breçani, excellent. Kjo policia ka lënë në rrugë, ka fituar në gjykat. Se kthejnë detyrë, se kthejnë detyrë. Ka investuar shteti shqiptar, qytetarë shqiptar, nga taksat e tyre, miliona lek, që të kemi policia i stërvitur, i përgatitur, mos harroni, e ka arrestuar tek pulla Emiliano Zhullazit. Kur drejtori vet i thoshte mos arresto në zgjedhjet 2011, tek pull. Ky është polici që unë dhe çdo kolegi imi ne do ta mbrojmë, duhet ta mbrojmë dhe duhet i ta tij. Bindjen politike të çdo polici nuk më intereson fare. Mua më intereson detyra. Edhe ky djali nuk më intereson fare se çfarë bindjesh politike ka. Por loja që ka bër nuk është e ndershme dhe nuk i shërben kolegëve të 11500 kolegëve të tij që vazhdojnë
të punojnë ditën dhe natën për të afruar siguri. Aq më tepër tan që ne jemi një vend që mjafton me një çakmak të thjesht mund t'i vësh plakë. Kaq më mjafton. Kaq më. Unë të falenderoj shumë për gjitha këto opinione, detaje që dhe në raport edhe me çështjen dhe të falenderoj edhe prokurorin që ke pavarësisht kërcënimeve sepse vërtet nuk është një punë e lehtë kjo e gazetarit. Megjithatë ne këtu do jemi dhe do vazhdojmë të denoncojmë. Sa të kemi frym sepse un t'je peja dhe në parë në erdi me zë dhe me figurë lajmërimi. Dhe në mua nuk më karë lajmërim, shiko se do të rafim. Një nga mesajët që më erdi fix gjithë orë para se t'uja në emision ishte. Sot? Sot. Tani para? Sot, po tani para se t'uja në emision. Disha mesajë ishte. Qëfar? Nëse mund në i thush. Ty do të fusim plumbin në gojë. Ky ishte mesajë. Ty do të fusim plumbin në gojë. Në regull, kjo është fryma që ka krijuar. Po. Kjo klasë politike, fryma që kryojnë këto loj dalaveresh të ndyra politike, këto denoncimet e ndyra që bëjnë ta digitalit tanë, këto fryma që përhap edhe kryeministri me kazanët, që dele thot media është kazanë, kryeministri vëndit dhe hap erë të vënd, se kemi njëllur unë nuk e shof erë të vënd, shof çmënurit e qytetarit digital, nuk kam koti këthej përgjigje çdo ditë, se janë gënjeshtrat më të ndyra që mund ketë në të vënd. Si a i pari, si kuj dyti. Dhe në vënd që të meren të zgjidhin hallet dhe të zgjidhin problematiken që kemi ne dhe të godasin krimin dhe të ofrojnë garanci qytetarve, policisë, prokurorëve, jemi në të situatën tani dhe qa dojmë, mbyllë i gojnë, rrini urt dhe duhet të flasi deputeti i partis Ypsilon, i partis Blu, deputeti i partis Roz dhe kryetaria e partis Kuqe. Këta tre e kanë monopolin e të vërtetës, nërko, nga momenti që erdhëm, dhe deri tani të kam nxjerr vetëm fotografi, fakte dhe shkresa. Uroj që ti të më thresësh sa më pak. Sa më pak të dalun dhe kolegët e mi që merremi me krimin, aq më e qetë situata kriminale. Por sa më shumë dalim ne do të thotë që situata në vend nuk është fare mirë. Megjithatë tani unë e di që nuk ke nevojë për mbrojtje, megjithatë ky mesazh që sa më përmendëm shumë i rëndë. Na mbron, ta kam thënë, na mbron puna jon dhe qytetarët e këtij vendi. Po ta them edhe një herë. Sigurisht, po mbrojtja ime vetme është më përkushtimi dhe profesionalizmi që kam në detyrën që ushtroj. Nuk më ka tremur dot asnjë lloj kryeministri në këtë vend. As kjo që është tani, as një loj krimineli, sepse kam bërë detyrën, time si qytetari këti vëndi. Jam, tu nuk do t'isha i pari së të kisha marrë azil. Unë e marrë me sekonda azilin, ku të dua. E zgjedh vetë ku të dua. Jam këtu që këj vënd të bëhet mi mirë për të gjithne. Dhe pra ne po them, mbrojtja e vetme është, janë qytetarët e këti vëndi, të cilët na përkrajnë zodit, na takojnë në rrugë, na hedhin dorën sup, na qoj një falinerim, na qoj një përshëndetje dhe thonë, faleminderit, bëj kujdes, rru. Ta janë mbrojtja jonë. Të falenderoj për këtë rëfim pak edhe personal, por ajo që ishe më rëndësishme ishin pikërisht detajet dhe faktet në lidhje me ngjarjen që është përfshirë oficeri i policisë Emiliano Nuhu. Ne kemi ardhur në fund të kësaj historie, mi zgjatur pak më tepër për sot, për shkak edhe të historisë, gjithçka çdo detaj e gjeni edhe në webin tonë shqiptare.com. Ndajemi këtu, natën e mirë dhe mirupafshim.